Nuk kemi gjithdijshëm, bëjmë shënime. Lejo, nëse ka mundësi një replik në këtë. Patjetër, zonja Ismaili. Ne nuk e kemi reduktuar, askush nuk e redukton asistencën financiare që jepet qytetarit në lëmosha, madje as në vitra, por kur qytetari vihet në këtë deregje, vërtet është edhe imshme. Në cilë deregje, sepse kemi marrë pagën minimale 135 euro, dhe tani paga minimale është 425 euro. Po ashtu Po prandaj është pakoja ekonomike, që të ndihmojnë qytetarët e Kosovës. Më falë, ju folet po ashtu dhe për ideologjinë. Zonja Ismaili në Me që se fjallia ju e parë ishte për përkatësinë juaj ideologjike dhe s'kemi bërë the asgjë të jashtëzakonshme. A ishte kështu që thatë ju? Në kuptimin kemi bërë diçka brenda mendësisë tonë politike, qeverisë. Po, unë jam e bindur që pikërisht kështu veproni, sepse ju dëshironi ta veproni këtë popullar. Por kjo nuk ka qenë në konsistentën e juaj. Më falni, me mendësinë dhe logjikën e njëjtë keni marrë rezultat të juaj, s'ka lidhje ajo. Për vetëvendosjen në dhjetorin e vitit të kaluar. Thoni cili është programi juaj dhe sot am shpalos diçka. Unë po të shpalosë dy fakte që do të demantojnë ty se ti si je në konsistencën tënde ideologjike. E para, që kur kishte nevojë më së shumti për pakë ekonomike dhe ishte koha e pandemisë, ishte Mitrovica e Veriut pikërisht zona e vetme e cila nuk ka përfituar nga këto pako dhe ishin minatorët si kategoria më e rëndë e qytetarëve të Kosovës. A ishin ata oligark, pronar marketesh? Minatorët, Trepsha dhe të gjitha ndërmarrjet publike janë kthyer me fitim në qeverisin tonë. Jo, më falni, këtë retorika të pasakta, absolutisht më vije keq, nuk dua të bie tash në nivelin e gjërave sepse nuk jam këtu për të demantuar gjithmonë ministrat e juaja. Gjendje e rëndë, e mjerueshme ku e keni sjell Kosovën dhe qytetarën e Kosovës, a nuk e kuptoni? Me papunësinë 26% zbritur në 10, me pensionin e rritur 3 herë gjatë mandatit tonë, me pagën minimale të rritur nga 135 në 425 euro, me